Medreseja Isabeu dhe paralelet e saj të shtrira vazhdojnë të mos kenë të reguluar statusin e tyre. Përderisa vite me radh ata që përfundojnë medresen e kanë problem të vazhdojnë shkollimin e tyre. Një drejt tjetër që ju mohohet është edhe transporti falas nga shteti. Nga muftinia e Tetovës thonë se bëhet fjalë për diskriminim klasik. Sipas tyre, nxënësit e medreses janë të privuar nga shumë të drejta që gëzojnë moshatarët e tyre në shkolla tjera të vendit. Në këtë drejtim janë edhe ankesat e prindërve që dërgojnë fëmijët e tyre në medrese, ku kryesisht nxënësit edhe pse udhëtojnë dhjetra e qindra kilometra larg ata vetë paguajnë transportin. Nga muftinia e Tetovës shprehin indignatën e thellë që nxënësit e medreses janë anashkaluar nga e drejta për të shfrytzuar transportin falas, që nga sjellja e ligjit që shkollimi i mesëm të jetë i obligueshëm gjithmonë kanë paguar vetë dhe me këtë e kanë dëmtuar buxhetin e tyre. Shprehim indignatë për këtë diskriminim dhe kemi shpresë që të rregullohet kjo çështje që të mos dëmtohen fëmijët, vetëm e vetëm sepse janë në një shkollë të mesme që quhet medrese. Në rast se edhe këta nxënës do të ishin pjesë e kësaj mase qeveritare, ajo do ta lehtësonte buxhetin e familjes, sepse gjatë shkollimit të tyre disa harxhimi i mbulon myftinia, thonë nga muftinia e Tetovës. Sipas tyre ka raste kur nga një familje dy fëmijë shkojnë në shkollë, njëri në shkollë shtetërore kurse tjetri në medrese, dhe këtu bëhet ndarja apo diskriminimi i tyre, pasi që njëri paguan për transportin, tjetri nuk paguan. Ndodh shpesh që dy fëmijë nga të njëjtit prind udhëtojnë me një mjet transporti, kjo është i diskriminuar sepse vetëm ndjek medresen kundrejt tjerëve që u paguan shteti transportin. Në takimi jo formale, transporti nxënësve në medrese është ngritur si çështje, por edhe të njëjtë status juridik në rangun e shkollave të mesme. Pas njohjes së statusit të shkollës së mesme të medreses, atëherë me siguri do të njihet e drejta e transportit në buxhet të shtetit. Në Tetov kanë 9 paralele në medresen Isabeu dhe në vend që nxënësit të stimulohen ata diskriminohen. Ne mendojmë se së shpejti këta punë do të zgjidhen. Ky është qëndrimi zyrtar i muftinisë së Tetovës lidhur me transportin e nxënësve për në medrese. Përderisa nuk ka zgjidhje të statusit të kësaj shkolle të mesme fetare në Maqedoni, nxënësit do të vazhdojnë vetë ta paguajnë transportin, kurse moshatarët e tyre në shkolla shtetërore këtë e kanë të siguruar nga shteti, ndonse në Tetov transporti është përcjellur me shumë probleme.